الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Allahu i madhrishëm në Kuranin famlart thot: Ja ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Domethën o ju që besuat, përgjigjuni pozitivisht thirrjes së Allahut dhe të dërguarit të tij kur ai ju thërret për t'ju ringjallur. Zoti dërgon profetet e tij për të dhënë jetën. Domethënë vdekjes së besimtarëve për të shndruar vdekjen e besimtarëve në jetë. Ajeti tregon, pra që u recitua ajeti tregon që nuk bëhet fjalë për jetën fizike e as për vdekjen fizike. Ky ajet përbën gjithashtu një thirrje që besimtari gjithmonë duhet i përgjigjet pozitivisht thirrjes së të dërguarit, sepse Allahu përmes tij përgatiti mjetet e jetës sonë duke dërguar Kuranin, duke përsosur atë përmes të dërguarit, duke bërë modelin pra profetin sallallahu alaihi wasallam, duke bërë modelin e përsosur për ne. Edhe këtë e pan ata që qëndruan afër tij. Sa më shumë afër qëndronin pranë profetit sallallahu alaihi wasallam, aq më shumë e kanë parë bukurinë e tij. Dhe aq më shumë ai ka përfituar nga modeli praktik i tij. E kush mund të jenë më afër, kush mund të ishin më afër profetit sallallahu alaihi wasallam se sa gratë e tij? Kur u pyet Hazrat Aisha radhiyallahu anha nga dikush se si ishin moralet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ajo i që e përgjigjur se kana khuluquhu al-Quran. Moralet e profetit sallallahu alaihi wasallam janë vetë Kurani. Pra ju do ta gjeni modelin praktik të tij në Kur'an. Kjo do të thotë që nuk mundet që dikush të devijohet nga modeli i profetëve. Në këtë ajet, Zoti bashkë me veten e tij e përmend edhe të dërguarin e tij. Dhe kjo tregon se Zoti thotë se atë që thot Allahu e thot edhe i dërguari i tij. Andaj, nëse doni jetën shpirtërore, atëherë me sy mbyllur ndiqeni profetin, zbatoni porositë e tij. Kurse për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë edhe diçka shtesë. Nëse doni dashurinë e Allahut,
thot Allahu ndiqeni profetin, duhet ta ndiqni profetin sallallahu alaihi wasallam. Realisht pikërisht dashuria ndaj Zotit është ajo që ja dhuron njeriu jetën shpirtërore, që ja dhuron njeriu jetën shpirtërore. Pra, për jetën shpirtërore duhet t'i përgjigjeni pozitivisht profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Derisa një njeri që e quan veten musliman nuk e pranon porosinë e Kuranit, ku profeti me urdhrin e Allahut i kërkon: "Më ndiqni mua, Zoti do t'ju doje." Pra, fattabi'uni yuhibbukumullah. Më ndiqni mua, Zoti do t'ju doje. E derisa një njeri që e quan veten musliman nuk e zbaton këtë porosi, ai nuk mund të quhet besimtar i vërtet. Edhe nuk mund të quhet ndjekës i vërtet i profetit. Për ta ndjekur profetin sallallahu alaihi wasallam, sipas Hazrat Aishas radhiyallahu anha, kemi gjithë skicën e veprimtarisë së profetit, e cila nuk është tjetër gjë përveç Kuranit. I njëjti Kuran na thot nuk duhet t'ju nxis armiqësia ndaj ndonjë populli që të bëni padrejtësi me të. Po ky Kuran thot se mos derdhni gjakun e të pafajshmit. Po ky Kuran thot se përmbushni të drejtat e njerëzve, të drejtat e krijesave. E po ky Kuran thot se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është mëshirë për tërë botën. Pra, ai është mëshirë për të gjithë njerëzit pa dallim feje akombi. Edhe atributi i Rahmani i Zotit kërkon që kjo mëshirë të jetë pa dallim. Në fakt, sa më shumë të lexoni Kuranin, aq më shumë do të gjeni udhëzimin e tij për çdo gjë. Dhe ai rrezon, pra Kurani famlar rrezon akuzën e çdo kujt që ja atribuon Islamit dhe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam punën e ligë të muslimanëve të ligë të sotëm. Akuzuesit e tillë thonë: "Ju pretendoni se profeti juaj është jetëdhënës, por a kishte ardhur ai për t'ju dhënë këtë lloj jete?" Profetet vinë për të dhënë jetën, por edhe veprat e muslimanëve janë të vdekura dhe njëherësh ata janë të angazhuar për t'i dhënë fund jetës njerëzore, për t'u marrë jetë të vejave e të pafajshmeve. Nëse mua më pyet ndokush, e në fakt shumë herë më kanë pyetur edhe mua, edhe Ahmedian të tjerë, unë u përgjigjem duke thënë se përgjigjen e akuzës suaj ju ka dhënë Allahu i lartësuar dhe i dërguari i tij që në fillim, para 1400 vitesh. Ne kemi surën Gjuma në Kuranin famlart, një sure e cila fillon me këto ajete: "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim." Domethënë është ai që u ngriti analfabetëve një profet midis tyre që u lexon shenjat e tij, u mëson librin dhe urtësinë, edhe pse ata më parë ishin në humbje të hapët. Dhe ai do të vijë tek edhe të tjerët, të cilët, pra dhe ai Zot do t'u dërgojë edhe të tjerëve, të cilët ende nuk ju janë bashkuar, dhe ai është i plotfuqishëm dhe i urtë. E devijimi i sotëm i muslimanëve është pikrisht i atij lloji që ka qenë në kohën kur kishte ardhur profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam.
për të dhënë mesazhin jetë dhënës në atë kohë, Allahu i Madhrishëm ua kishte dërguar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe tani për ta përhapur edhe një herë të njëjtin mesazh jetë dhënës, Allahu i Madhrishëm u ka dërguar Mesiun e premtuar alayhis salam. Ndërsa xhamati musliman Ahmedia duke qenë bejtbërës, duke bërë bejtin e Mesiut e premtuar alayhis salam, vijon ta përhap të njëjtin mesazh. Përveç kësaj, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam qartazi kishte parathënë për gjendjen e sotme, për gjendjen e dietarëve të sotëm, për veprat e tyre, dhe tha se të ashtu quajturit dietar të tillë do të jenë krijesa më shërgji nën qiell. Ata do të bëhen burim i sherreve dhe fitneve, sipas profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Atëherë do të vinte Mesiu premtuar alayhis salam, i cili do të vinte për të dhënë jetën. Pra ne shohim që Mesiu premtuar alayhis salam deklaroi që ka ardhur për të dhënë jetën, dhe ata që e pranuan e gëzuan atë jetë. Prandaj akuza në fjalë vetë u bie, sepse Allahu që në fillim kishte parathënë se do të vinin në këtë deregje njerëzit. Ky mesazh është jetë dhënës dhe i tillë do të mbetet. Ky profet është jetë dhënës dhe i tillë do të mbetet deri në ditën e Kiametit. Por mjerisht umeti i tij nuk do të jetë me dojë mos edhe ndjekës i tij. Në këto rrethana Allahu i Madhrishëm do të dërgonte Mesiun e premtuar, i cili do të gëzonte këtë status me ndjekjen e përsosur të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mesiu i premtuar Islam thot, Allahu thot wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Pra ai do ta dërgojë atë edhe tek të tjerë prej tyre. Kuptimi i këtij ajeti është se vetëm dy janë grupe, të cilët pasi të kenë parë devijimin e skajshëm, do të gëzojnë udhëzimin dhe urtësinë dhe do të dëshmojnë mrekullitë dhe bekimet e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Grupi i parë është ai i sahabëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të cilët ishin në errësirë të thellë para se të vinte profeti, dhe të cilët më pas me bekimin e Zotit të Madhrishëm gjetën epokën e profetit dhe panë me sy mrekullitë e tij dhe dëshmuan përmbushjen e profecive të tij, dhe bindja ndaj tij i shndroi në atë mënyrë saqë ata ishin bërë një shpirt. Ndërsa grupi i dytë, i cili sipas ajetit të cituar më parë u shëmbëllen sahabëve, është grupi i Mesiut të premtuar, sepse si sahabët edhe ky grup do të dëshmonte mrekullitë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe pas errësirës dhe humbjes do të gëzonte udhëzimin. Veç kësaj, në këtë ajet thot wa akharina minhum, pra dhe të tjerët prej tyre. Fjalët prej tyre i japin edhe grupit të dytë statusin për të shëmbëlluar sahabëve të profetit. Kjo tregon se ashtu siç sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dëshmuan mrekullitë e profetit dhe profecitë e tij në të njëjtën mënyrë, edhe besimtarët e grupit të dytë do t'i dëshmojnë ato. Kurse periudha që vjen midis këtyre dy grupeve, njerëzit e periudhës që vjen midis këtyre dy grupeve nuk do të gëzojnë një bekim të tillë. Kjo vërtetohet edhe nga zhvillimet e kësaj kohe. Pas 1300 vitesh, edhe një herë u hap dera e mrekullive të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të cilën njerëzit e panë me sy. Më pas Mesiu premtuar Islam thot, të gjithë e kanë dëshmuar edhe përhapjen e murtajes, edhe ndalimin nga haxhi. Po ashtu nisja e trenit dhe braktisja e deveve gjithashtu janë ndër mrekullitë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që janë dëshmuar ashtu siç sahabët e profetit dëshmuan mrekullitë që u shfaqen në kohën e tyre. Për këtë arsye, Zoti i Madhrishëm edhe grupin e mëvonshëm e cilësoi me fjalët prej tyre, minhum, pra, për të treguar se ata do të jenë si sahabët në dëshmimin e mrekullive të profetit sallallahu alaihi wasallam. Mendoni pak,
Gjatë 13 shekujve të kaluar, a ka gjetur në njëri tjetër epokë të tillë të rrugës së profetizmit? Xhamati unë që u krijua në këtë kohë, në shumë aspekte i prangjan xhamatit të sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Allahu qoftë i kënaqur me ta. Edhe këta pra të grupit të mëvonshëm po shohin mrekullitë dhe shenjat siç i kanë parë ata. Edhe këta po gëzojnë dritë dhe bindje me anë të shenjave të freskëta të Zotit dhe ndihmave të Tij, siç i gëzonin sahabët e profetit. Edhe këta po përballen me shpotitjet, përqeshjet, mallkime dhe sharjet lënduese të njerëzve dhe braktisjen e të afërmëve, ashtu siç u përballen sahabët e profetit me këto gjëra. Shumë prej tyre janë të tillë, të cilët qajnë me lot me dënesa në namazet e tyre, ashtu siç qanin sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo deklarat e tij që unë kam ardhur për të dhënë jetën, u përmbush dhe po përmbushet. Vijon të përmbushet. Për duke qenë ndjekës i përsosur i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Zoti i Madhërisëm edhe përmes tij përhap jetën shpirtërore tek njerëzit. Sot ishte detyra e tij që ai të tregonte urtësitë e Kuranit, gjë që ai bëri. Tani përmes tij njerëzit po gëzojnë jetën shpirtërore. Edhe pas 1400 vitesh, Mesiu premtuar selam, duke qenë ndjekës dhe shërbëtor i përsosur i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe i dashuruar i vërtet ndaj tij, solli jetën shpirtërore dhe morale për muslimanët dhe për gjithë njerëzit. Por ata që akuzojnë Islamin nuk e shohin këtë. Por kur shohin veprimet e gabuara të muslimanëve, propagandojnë jashtë mase. Ditët e fundit një ahmedian më shkroi që po bisedonte me një krishter intelektual në lidhje me Islamin dhe në lidhje me kalifatin. Dhe ai kur tregoi se si Islami, Xhamati Musliman Ahmedia po përhap dashurinë në të gjithë botën, si kalifati i Xhamatit Musliman Ahmedia punon, atëherë ai u habrit dhe tha se pse nuk i tregoni këto gjëra botës? Pse nuk i tregoni medias? Ai Ahmediani tha se ne i tregojmë edhe medias, edhe gazetave, por media nuk i jep mbulim të mjaftueshëm këtyre gjërave. Atëherë ai i kështer intelektual vetë tha që është e vërtetë që media sot ka nevojë vetëm për lajme të nxehta, në mënyrë që njerëzit ta dëgjojnë edhe ta ndjekin. Pra, vetë ai pranoi që media është bërë si tregti, dhe jo që nuk përfaqëson të vërtetën. Dhe ata u shmangen të vërtetave, gjërave të vërteta. Por ka edhe të tjerë të cilët kanë filluar të flasin në mbështetje të së vërtetës. Ditët e fundit më intervistoi BBC-a, mori një intervistë të gjatë edhe një pjesë të saj përfshin në një dokumentar të tyre, të cilin e publikuan ditët e fundit, madje të shtunën që kaloi në BBC radio, edhe BBC Asia edhe BBC ndërkombëtare. Edhe pse unë atje kisha thënë shumë gjëra,
dhe një pjesë të arsyeshme të fjalëve të mia ata i kanë përfshirë në dokumentarin e tyre. Dhe atje u tregova që si Xhamati Musliman Ahmedia përparon edhe përhap mesazhin e dashurisë, si qindra e mira njerëz çdo vit i bashkohen këtij xhamati, sepse shohin ndryshim të pastër në jetën e tyre, shohin Islamin e vërtet. Dhe prandaj ata kthejnë vëmendje tek xhamati. Pra nuk ka asnjë mungesë në mësimin e Islamit dhe tek modeli i Profetit sallallahu alaihi wasallam. Mungesa është vetëm tek muslimanët dhe gabimi është tek dietarët e tyre, të cilët po të mos ishte kjo, atëherë edhe besimi në Zot do të zhduke nga kjo botë. Dhe fetë e tjera të cilat nuk japin jetën shpirtërore në këtë botë, ngadalë po braktisen. Njerëzit e kuptojnë me kalimin e kohës që fetë e tyre më shumë janë rituale dhe dogmat, të cilat nuk kanë lidhje me jetën shpirtërore. Ndërsa feja islame është ajo e cila është e gjallë, Zoti i Madhërisëm për ta mbajtur atë të gjallë ka dërguar edhe në këtë kohë Mesiun e premtuar alayhis salam. Dhe të dërguarit e Zotit kur vinë në këtë botë, vinë duke me premtimin prej Zotit që Zoti do t'u jap ndjekësve të tyre jetën shpirtërore, jetën morale dhe dallimin midis tyre dhe mohuesve të tyre. Kjo ndodhi edhe me Mesiun e premtuar alayhis salam. Edhe bota do të dëshmojë që ndjekësit e tij do të vazhdojnë të përparojnë inshallah taala. Këtë e bëri Mesiu premtuar alayhis salam edhe gjatë jetës së tij, edhe pastaj të njëjtën punë vijuan edhe kalifat. Çdo sistem që do të ngrihet kundër kalifatit, përballë kalifatit, do të zhduket, do të shkatërrohet. Kalifati është ai bekim që vjen me ndihmën e Zotit, prej Zotit. Ai nuk është i tillë që mund të merret me mizori dhe duke rrëmbyer dhe duke plaçkitur njerëzit apo duke i vrarë ata. Kalifati është një mjet për t'i dhënë jetën njeriut, e jo për t'i marrë. Kalifati nuk mund të vendoset pa pasur mbështetjen e Zotit. Pra çdo sistem që merret apo vendoset duke bërë plaçkitje, rrëmbime dhe mizori, nuk mund të mbështetet prej Allahut. Një tjetër gjë që duhet të mbani mend që ndjekësit e profetëve të Zotit që gëzojnë jetën shpirtërore edhe të cilët e përhapin të njëjtën jetë, kalojnë edhe përmes sakrificave. Sepse u duhet të japin sakrifica. Ata e dinë që përmes këtyre sakrificave ata do ta forcojnë jetën e tyre shpirtërore. Edhe ata e dinë shumë mirë që sakrificat e tyre nuk do të shkojnë kot. Edhe gjatë kohës së Mesihut premtuar alayhis salam, shumë njerëz dhanë sakrifica. Shumë njerëz u detyruan të braktisnin, të shkëpusnin lidhjet e tyre me të afërmit e tyre. Dhanë sakrificat e pasurisë së tyre. Edhe pastaj edhe të jetës së tyre.
Në xhamat ka shumë njerëz, madje shumica japin sakrificën e ndjenjave dhe të pasurisë, por ka edhe të tillë që japin sakrificën e jetës së tyre. Sot në xhamatin ton kemi qindra e mira njerëz të cilët janë pjesë e këtyre sakrificave. Dhe të gjitha këto sakrifica ata po japin me gëzim të madhe. E në disa vende japin edhe sakrificën e jetës së tyre. Disa janë të tillë që sapo e pranojnë Ahmediatin, sapo e pranojnë mesazhin jetëdhënës të Islamit, menjëherë fillon periudha e sakrificave të tyre. Por ata gjithnjë I japin përparësi jetës shpirtërore. Siç thot Mesihu Premtull Selam, që ndjekësit e tij kalojnë përmes sprovave dhe vështirësive të ndryshme. Dhe ndjekësit e tij edhe sot shqetësohen, persekutohen tej mase. Do të sjell një dy shembuj të cilët qartazi tregojnë se si Ahmedianët menjëherë pasi e pranojnë këtë xhamat bëjnë sakrifica. Një zotri Hasamuddin Sahib është arab. Një ditë mori në telefon në katedrën e gjuhës arabe dhe la një mesazh që unë para pak kohe bëra betin dhe tash tani jam në një gjendje shumë të vështirë. Akrama sahibi I zyrëson kur e mori në telefon edhe pyeti, edhe ai tregoi, pra Hasamuddin sahibi tregoi që ai edhe gruaja bashortja e tij ishin antar aktiv të tablighi xhamatit. Edhe vazhdimisht shkonin në udhëtime të tyre edhe propagandonin doktrinat e tyre. Por një ditë pa MTA, kanalin e xhamatit, edhe Mesiun Premtull Selam dëgjoi argumentet e xhamatit edhe u bind. Dhe pra ai pastaj e pranoi xhamatin, thot ai vetë që unë e pranova xhamatin. Dhe mirë po bashortja ishte më kundërshtoi. Madje ajo nxiti edhe familjarët e mi të më kundërshtonin. Pastaj edhe hoxhallarët të më kundërshtonin. Pastaj shkoi deri tek Universiteti Al Azhar dhe solli fetven, verdiktin që thoshte se un jam kafir. Edhe pastaj e prishi kurorzimin duke shpallur se un nuk jam musliman. Un kam 4 fëmijë prej saj. Por sot jam larg tyre. Edhe tani e kuptoj që sa e vërtet ishin fjalët e Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, I cili kishte thënë që Islami edhe në fillim ishte I panjohur, edhe në I panjohur do të vijoje, po edhe në fund do të mbetet I panjohur. Edhe në atë hadith Profeti sallallahu alaihi wasallam thot, gëzuar për të panjohurët. Edhe thot që unë duke bërë betin pikrisht u bë I panjohur, në kuptimin që njerëzit nuk më njohën me këtë besim. Në të njëjtën mënyrë një ngjarje tjetër nga Tanzania, pra nga Afrika Lindore, ku pas një përpjekje 90% njerëz të një fshati u bën Ahmedian duke bërë betin në xhamatin musliman Ahmedia. Dhe edhe hoxha ose imami kryesor I atij fshati gjithashtu me xhamin e tij pra u bë Ahmedian. Më pas erdhi një xhamat tjetër Bakwata, pra I cili është një xhamat shumë aktiv në Tanzania, edhe filloi të filloi një fushat kundërshtuese ndaj xhamatit. Dhe ata me kontaktet e tyre me policin dhe me autoritarët tjerë të shtetit
filluan një fushat të egër ndaj xhamatit, aq shumë sa që xhamati, edhe pse ishte në shumicë, u detyrua ta të tërhiqej nga xhamia, dhe pastaj ata ndërtuan po ndërtonin një xhami të re, dhe këta pra xhamati Bakovata quhen në gjukat disa Ahmedian dhe disa Ahmedian pra edhe u burgosën për asnjë faj, vetëm se ishin Ahmedian, jo një herë, por disa herë, por çuditërisht të gjithë Ahmedianet e këtij fshati janë të palëkundur në besimin e tyre, edhe vijojnë të sakrifikojnë, të japin sakrifica edhe të nderit, edhe të ndjenjave, edhe të pasurisë. Një tjetër ngjarje që do t'ju tregoja i përket Burkina Fasos, pra nga Afrika Perëndimore. Është një zonë ku flitet frëngjisht. Aty vitin e kaluar mbi 500 veta kanë pranuar xhamatin bashkë me krye imamin e tyre. Dhe të afërmit e tyre, të cilët pra jetonin në një fshat tjetër, filluan një kundërshtim të ashpër ndaj këtij fshati. I bojkotuan në çdo mënyrë, nuk ndërprevën të gjitha marrëdhëniet, nuk thonin as selam, nuk bënin asnjë marrëdhënie as tregtare, as familjare. Dhe pastaj i penguan edhe të falin namaz në fshatin e tyre. Por pavarësisht nga kjo, me bekimin e Zotit, ai fshat, Ahmedianet e këtij fshati vijojnë të tregohen të palëkundur. Pra këta janë njerëz që janë në fshatra të larta, shumica prej tyre janë edhe analfabet, por kur e pan jetën shpirtërore përmes besimit, përmes Mesiut të premtuar selam, përmes këtij mesazhi jetëdhënës, atëherë ja u treguan të palëkundur. Këta shembuj nuk janë të vjetër, por janë aktual, janë të sotëm. Edhe këta shembuj të freskët tregojnë se si Allahu i Madhrishëm me shpejtësi të madhe po i mbush zemrat e njerëzve me besimin ndaj tij. Aq shumë sa që ata bohen gati për të dhënë çdo sakrificë. Ata po gëzojnë jetën shpirtërore përmes mesazhit të Mesihut premtuar selam. Kjo punë nuk mund të realizohet pa ndihmën e Allahut të Madhrishëm. Madje nëse edhe profetët vetë do të bënin me vullnetin e tyre, nuk mund të realizonin. E as misionarët tanë, as sistemi i xhamatit nuk mund të realizojë këtë punë. Kjo është vetëm me ndihmën e Zotit të Madhrishëm. Disa herë edhe në takimet e mia vijnë njerëz të ndryshëm nga zona, nga vende të ndryshme, dhe tregojnë që çfarë vështirësish ata i kanë përpara sepse janë Ahmedian. Disa janë edhe pakistanez, kur bohen Ahmedian, u them që ju keni një rrugë shumë të vështirë nëse do ta pranoni xhamatin Ahmedia. Edhe u them që ndoshta nuk mund të ktheheni në Pakistan, ose nëse ktheheni do të hasni shumë vështirësi. Edhe ata thonë, patjetër ne jemi të vetëdijshëm, por ne e kemi pranuar mesazhin e vërtet. Në fakt edhe bota ka këtë rregull që për të sjellë një rezultat duhet të përpiqesh, duhet të sakrifikohesh. Për të arritur rezultate larta duhet të japësh shumë sakrifica.
Pra, edhe për jetën shpirtërore, e cila është e përhershme, gjithashtu kërkohen sakrifica. Zoti i Madhërisëm nganjëherë u jep njerëzve që janë të gatshëm për çdo sakrificë, u jep frutin edhe pa kërkuar sakrifica. Disa herë njeriu përpiqet duke qenë pra në atributeve të Zotit, në atributet e Zotit përpiqet të jap njerëzve të tjerë me aftësitë e tij, por njeriu ka aftësi të pakta, por Zoti ka aftësi të pakufishme, edhe ai jep me bujarinë e tij, e jo me duke matur bujarinë e njeriu. Një tregim që shumë kush nga ju mund ta ketë dëgjuar, që në Persi ka qenë një mbret i cili një ditë me vezirin e vet shkonte dhe gjatë rrugës pa një bujk i cili ishte shumë i vjetër, shumë i plakur, edhe që mbillte një ulli. Dhe mbreti u çudit dhe e pyeti bujkun e plakur që a do ta shijosh frutin e pemës që po mbjell? Plaku ju përgjigj, madhuri, atë që kanë mbjell të parët tanë e kemi shijuar ne. Tani ne atë që do të mbjellim ne do të shijojnë pasardhësit tanë. Mbretit ju pëlqeu shumë kjo gjë, edhe ishte zakoni i tij që çdo gjë që i pëlqente thoshte zih, edhe veziri ishte porositur që t'jepte një qese florirish monedash ati personi për të cilin ai thoshte. Edhe veziri me njëherë nxori një qese dhe i dha plakut. Plaku tha që shikoni madhuri që pema ime dha frutin që duke u mbjell. Edhe mbreti përsëri tha zih, edhe veziri përsëri dha një qese tjetër. Dhe plaku përsëri i tha që zakonisht ullit ose këta pemë japin frutin e tyre për shumë vjet, ose duan shumë vjet që të japin frutin e tyre, por pema ime vetëm duke u mbjell dha 2 herë fryt. Dhe mbreti tha që edhe një herë duke thënë zi tha që duhet të ikim nga ky vend, përndryshe ky plak do të na rrëmbej gjithë sesarin. Pra, kjo ishte aftësia e mbretit. Kjo dhe deri këtu ishte kufiri i tij, që ai jepte mirë, po kishte frikë nga asgjësimi i thesarit. Por tek Zoti nuk ka asnjë frikë. Ai jep pa kufi. Por jetën shpirtërore që ai jep, siç ju thash, duhen shumë sakrifica. Sakrificat të cilat nga një shpesh nuk tregojnë rezultatin me njëherë, por ato duhen dhënë për vite me radhë. Dhe ndjekësit e profetëve të ndryshëm kanë dhënë këto sakrifica pikrisht me këtë parim, që Zoti do t'i jepte umetit e tyre jetë të amshushëm. Shohim edhe jetën e ndjekësve të Hazreti Isait alayhis salam. Për 300 vjet me radhë ata kaluan përmes vështirësive të skajshme, duke qenë ata jetuan në përshpella, edhe vetëm në shekullin e 3 kur mbreti romak e pranoi krishtërimin, atëherë ata gëzuan liri. Pra ata e mbrojtën besimin e tyre duke qëndruar në përshpella, duke qëndruar mbrapa shkëmbive, mbrapa maleve, por e mbrojtën jetën e tyre shpirtërore. Pse? Sepse ata ishin të bindur që një ditë do të gëzonin liri. Në të njëjtën mënyrë, edhe shërbëtorët e Mesihut Muhamedian
janë të bindur që do të kenë triumf, inshallah taala. Do të gëzojnë triumfin, inshallah. Edhe ne जिस तरह ईसाइयों ने që po kalojmë përmes vështirësive, अपने duhet ta mbrojmë besimin ton dhe के लिए jetën shpirtërore që na solli Mesiu premtuar Islam. इसलिए कि उन्हें यकीन था Të krishterët आज़ादी मिलनी e mbrojtën jetën shpirtërore të tyre duke qëndruar mbrapa shkëmbimeve. Ne vetë duhet të bëhemi shkëmbim. इंशाअल्लाह ताला हमारा हो Edhe duhet të provojmë që हमने भी जहाँ मुश्किलात के दौर mesazhi i Mesiut premtuar Islam është jetëdhënës, edhe atij do t'i jepet triumfi. जो जिंदगी Ne duhet të provojmë që सामने हमें पिलाया të i dërguari ले जाना है sjell jetën shpirtërore उन्होंने तो dhe forcon besimin ndjekësve të tij. अपने ईमानों की हिफाजत की Dhe këtë besim ne patjetër duhet ta sjellim në jetën tonë inshallah taala. पत्थर की चट्टान की तरह मजबूत और साबित E këtë mund ta bëjmë atëherë kur ne do të kemi besim të plot që inshallah taala triumfi është në fatin e xhamatit të Mesiut të premtuar alayhis salam. Dhe si individ i këtij xhamati çdo kush duhet të jo vetëm që të ketë besim tek ky që sapo ju thash, por të jap kontributin e tij. और वो हर Çdo kush duhet të jetë i vetëdijshëm अपने अंदर इंशाअल्लाह ताला पैदा që ai duhet të jap kontributin e tij për t'i dhënë shpëtim botës. इस बात पर कामिल यकीन रखते हैं Edhe për këtë ai të bëhet gati për të bërë çdo sakrificë. और इस्लाम की जमात का मुकद्दस Mesiu premtuar Islam और वैसे फर्द जमात duke të ka treguar në shumë vende si profeci për triumfin dhe për fitoren e tij. Në një vend ai thot: "O të gjithë njerëz, मेरे जरिए से o të gjithë njerëzit, dëgjojeni, मैंने अपना किरदार अदा करना kjo profeci është e atij i cili krijoi tokën dhe qiellin, që ai do ta përhap xhamatin e tij në të gjitha vendet e botës." Dhe kjo po ndodh me bekimin e Zotit. Dhe ai thot që ai Zot do t'i jap triumf ndjekësve të këtij xhamati përmes argumentit dhe shenjës. Po vinë ato ditë, madje janë shumë afër, kur bota do të shket vetëm një fe e cila do të përkujtohet me nder. जमात को तमाम मुल्कों में फैला देगा Zoti do t'i jap और हुज्जत और बुरहान के e përsi të jashtëzakonshme kësaj feje dhe këtij xhamati. दुनिया में सिर्फ Çdo kush që është duke menduar për ta asgjësuar këtë xhamat do të mbetet i dështuar. Kjo fitore, ky triumf do të mbetet derisa të vijë kiameti. Nëse unë jam përqeshur, atëherë kjo nuk është diçka e re. Edhe më përpara profetet janë përqeshur. Edhe ishte e nevojshme që edhe Mesiu premtuar të përqeshe. Ashtu siç Zoti thot në Kur'an: "Ya hasratan 'ala al-ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un." Ah, sa mjerim për njerëzit. Kurdo që u vjen ndonjë i dërguar, ata nuk bëjnë tjetër vetëm se tallen me të. Pra, kjo është një shenjë prej Zotit që çdo profet përqeshet e përbuzet, por njeriu që prej qiellit zbret me shoqërinë e engjëve në mesin e të gjithë njerëzve, kush do ta përqesh? Edhe me këtë argument një njeri i mençur mund ta kuptojë se zbritja fizike e Mesiut të premtuar nga qielli është një besim i rrem. Mbani mend, askush nuk do të zbresë nga qielli. Të gjithë kundërshtarët tanë që sot janë gjallë do të vdesin, por asnjëri nga ata nuk do ta shohë Isain, birin e Merjemes, duke zbritur nga qielli. Pastaj pasardhësit e tyre që do të mbeten, edhe ata do të vdesin, por asnjëri prej tyre nuk do ta shohë Isain, birin e Merjemes, duke zbritur nga qielli. Pastaj edhe fëmijët e fëmijëve të tyre do të vdesin, por edhe ata nuk do ta mund ta shohin birin e Merjemes duke zbritur nga qielli. Atëherë Zoti do të fusë frikë në zemrat e tyre dhe ata do të detyrohen të reflektojnë. Edhe ditët e mbizotërimit të kryqit kanë kaluar dhe bota ka ndryshuar krejtësisht, por biri i Merjemes ende nuk zbriti nga qielli. Atëherë njerëzit e mençur do ta braktisin këtë besim.
as 3 shekuj nga sot nuk do të kenë kaluar, kur ata që po presin Isain, qofshin musliman, qofshin të krishterë, duke u dëshpëruar duke u pikëlluar, do ta lëshojnë këtë besim të rrem. Atëherë në botë do të mbetet vetëm një fe dhe vetëm një udhërfyes. Unë kam ardhur sa për të mbjellë një farë, e cila tashmë është mbjellë nga dora ime. Tani ajo do të rritet, do të lulëzojë dhe askush nuk mund ta pengojë atë. Inshallah. Vetëm sot në postën që më ka ardhur pash që disa ahmedian, më duket se në Gjermani, nuk më kujtohet në cilin vend, por në një vend të Evropës, po shpërndanin fletushka me që titullohe që Isa Mesiu premtuar ka ardhur, do të thënë Isa ka ardhur. Edhe ata u dhan dy njerëzve të cilët po bisedonin në një tavolinë, edhe sa po e pan fletushkën, thanë se sa e çuditshme që ne pikrisht për këtë çështje po diskutonim. Ne po diskutonim se nëse Isa do të vinte duhet të vinte deri tani. Edhe nëse ka ardhur, si mund të ketë ardhur, kush mund të jetë ai? Për këtë çështje ne po bisedonim. Edhe ata e pan edhe që xhamati ka një eveniment në të ardhmen në ditët në vazhdim, edhe premtuan që do të merrin pjesë patjetër. Pra në këtë mënyrë Zoti i përgatit zemrat e njerëzve edhe i ofron drejt xhamatit. Allahu na bëft që ne të mbetemi pjesë të pashkëputshme të pemës xhamatit, pra të Mesiut të premtuar, e cila do të vazhdojë të lulëzojë dhe do të përhapet me të gjitha degët e saj në të gjithë botën. Edhe ne inshallah të përmbushim obligimet dhe detyrimet tona. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله